محمد رسول الله. Të dashë shikues, ja ku takohemi në këtë të premë të bekuar për t'ju sjellë hutben e gjumas. Sigurisht të gjithë njerëzit synojnë që të jenë më të mirët, por dikush bën përpjekje e dikush nuk bën një përpjekje të tillë për të arritur një sjellje më të mirë. Sot ndodhemi në xhamin e lagjës Mati 1 në Prishtinë, ku është imam Hoxh Fadil Musliu, i cili do të trajtoj temën bëhu më i miri, por fokusi i tij kryesor do të jetë që se si të bëhemi më të mirë në familje, pastaj kjo mirësi të reflektoj edhe në rrethin më të gjerë. Juftojmë në vazhdim që të ndjekim këtë hutbe. Muhammadun Rasulullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të gjitha falëndërimet, të gjitha adhurimet i takojnë vetëm Allahut të madhruar. Vetëm Allahun e falëndërojmë, vetëm atij mbështetemi dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut Teala, po ashtu dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i tij i fundit tek njerëzimi, kreu misionin me të cilin e obligoj Allahu i madhruar dhe në la neve në rrug të drejt, në la neve në rrug të mbarë, që nëse i përmbahemi rrugës e ti, traditës e ti, nuk do të humbi mas në këtë bote, as në botën tjetër. Pa që jam shira bekimet dhe lavdatët e Allahut qofshin për këtë pejgamber, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar musliman që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe të dashur vëllezër besimtar, njeriu në jetën e kësaj bote çdo herë duhet të punojë dhe çdo herë duhet të angazhohet të bëhet prej më të mirëve. E padyshim se ai që dëshiron dhe ai që punon për të qenë prej më të mirëve, Allahu ja mundson atij. Sepse nuk ka diçka në jetën e kësaj bote të paarritshme përveç se kërkohet njeti, kërkohet qëllimi sinqert edhe kërkohet që të kënaqet krijuesi ynë Zoti Gjellëshanu. Dhe ai që synon të jetë prej më të mirëve, ai që synon të jetë prej më të dashurve tek Allahu, pa dyshim se do të arrinë atë në jetën e kësaj bote me punët e tij të përditshme të cilat janë të lloj-llojshme. Punë këto të cilat her pas here për dikon janë edhe punë të lloj-llojshme apo monotone, mirë por përmes këtyre punëve që ndoshta nuk çojnë shumë peshë, njeriu ka mundësi me arritë shumë në jetën e kësaj bote, e pastaj me arritë diçka edhe më shumë botën tjetër. E pa dyshim se si të bëhet njeriu më i miri, kish me qenë do një pyetje që shpesh herë njeriu ja parashtron vetes së tij. Si të arrijmë të bëhemi më të mirë? Çfarë kriteresh, çfarë standardesh duhet të lëcuar për me qenë prej më të mirëve?
Sigurisht se kriteret standardet në botë që i vendosin njerëzit janë të ndryshme, janë relative, ndryshojnë prej kohës në kohë dhe prej vendit në vend. Ndërsa kriteret standardet që i vendos islami, feja jonë, janë kriteret të pandryshueshme, janë standardet që vlejnë deri në ditën e gjykimit. Dhe një prej kritereve që duhet me plotësu dhe është një kriter apo një standard i lehtë që plotësohet për me qenë më i miri, është një standard që e ka vendos njeriu më i miri njerëzimit pejgamberi i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. E ka vendos këtë kriter apo këtë standard të lehtë, të kapshëm, të arsyeshëm, edhe të nevojshëm për me plotësu për me qenë prej më të mirëve të njerëzve. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë khairukum li ahli, më i miri prej jush është ai që është më i miri për familjen e tij. Do me thonë, nëse i këshëm bo pyetje të dërguarit Allahut, oj dërguari Zotit, qëfar standarde, qëfar kriterës du të me plotësu për me qenë prej më të mirëve, përgjigja prej gojës e ti të bekuar është, nëse dëshiran me qenë prej më të mirëve, duhet të jesh më i miri për familjen tënde. Familja jote është e ndarë në dy rrafshe, familje e ngushtë që nënkupton gruan edhe fëmijët e tu, vajza dhe djem, apo një gjinie nëse i kije, edhe familja e gjërë që nënkupton prindrit, vëllezrit, motrat, axhallarët, hallat, tezet e kështu me radhë. Andaj nuk qenë ka vështirë pra, nuk qenë ka vështirë njeriu me qenë mesin e atyre që janë më të mirët. Pra, khairukum li ehli, më i miri për jush, është ai që është më i miri për familjen e ti, që është më i miri do më thonë për më të afërmit e ti. Dhe ata për të cilët kemi me dhonë logari, ata për të cilët kemi me dhonë përgjegjësi para Zotit janë gratë tona dhe fëmijët tonë. Jashta këtyne për të tjerët nuk marrim përgjegjësi, nuk marrim barë mbi supet tona, sepse nuk na ka ngarku Zoti, sepse nuk është e natyrshme njeriu, runa Zot, me komandu apo me sundu nanën apo babën apo të tjerët. Ndërsa është e natyrshme me pas përgjegjësi dhe kompetenca për gruan e ti edhe për fëmijët e ti. Dhe se cili prej nesh jemi përgjegjës për gratë tona dhe fëmijët tonë dhe kemi me dhonë llogarinë ditën e gjykimit për këta antar të ngushtë të familjes. Dhe mos mendon dikush se do të dalë para Zotit dhe nuk e ka kry misionin me nderë, nuk e ka kry misionin me faqet bardhë dhe nuk ka punua ashtu si duhet me fëmijët edhe gruan e ti edhe ka me i shpëtu kësaj përgjegjësie. Kurse si dhe asë si nuk dhe shpëtan asë njani prej nesh nga përgjegjësia e edukimit, nga përgjegjësia që kemi për gratë dhe fëmijë tonë. Dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam duke qenë në një tubim madhështor, në një vend shumë fisnik, dhe në një kohë të zgjedhur, dhe në një ditë më të mirë të vitit, në ditën e Arafatit, duke qenë në rafshnaltën e Arafatit, duke qenë në mesin e mira haxhilerëve nga barë bota, duke qenë në vendin e shejt, ju drejtohet shokëve të ti me porosi madhështore, ku do të shkusin vetëm një prej tyne, ju drejtohet shokëve të ti dhe ju thëtë, istausu bin nisai khaira, ju porosis, ju këshilloj që nga, ndaj grave t'juja të silleni mënyrën më të mirë. E zgjodhët ditën e Arafatit, vendin e Arafatit, haxhin lam të mirës, e zgjodhët që prej këtu të përcjell një mesazh madhështor për ata besimtarë që ishin prezent, edhe për të gjithë neve dhe ata që do të vinë pas nesh deri në ditën e gjykimit. Porosi shumë e shkurtër, por shumë domethënëse. Porosi e vogël në shikim të parë, por e madhe për jetën e njeriu dhe e rëndësishme. Sepse ai që sillet mirë me familjen e ti, me gruan e ti edhe fëmijët e ti, ai ka me rregulluar një pjesë të shoqërisë. Dhe sikur gjithë ne ta marrim edhe ta vendosim këtë parim njëtën tonë dhe t'i përmirsojmë gratë dhe fëmijë tonë, atëherë përmirsohet edhe vendi, përmirsohet edhe shteti, atëherë përmirsohet edhe kontinenti, atëherë përmirsohet i tërë globi, përmirsohet tërë këj planeti tokë në të cilën jetojmë edhe veprojmë. Dhe silloni mirë me familjen e ju i hynë ratë të parë gratë tona, po me emnin grue është emërtu edhe nana,
me emrin grua është emërtua dhe vajza, me emrin grua dhe emërtuat edhe motra, edhe gjyshja, edhe hala, edhe tezja, edhe mbesa, që do të thotë të gjitha këto grami pas parasysh, me usil mirë me to, e në veçanti ndaj gruës tënde, ndaj se cilës ke përgjëtësi të mëdha. E në veçanti ndaj fëmijëve tu, që janë dhurata më e çmueshme, dhurata më e mirë e mundshme, që ja dhuron Zoti dikujt edhe që e gëzon me ta, është me i dhonë fëmijë. Dhe na që kemi përjetu këtë ndjenjë, na ndoshta nuk mundemi me përshkru mirë, ndërsa atë knaqësi dhe atë qetësi shpirtënore e kërkojnë natën edhe ditën ata të cilët ende nuk janë bo babë apo nëmë, apo ata të cilët janë sprovue dhe janë steril dhe nuk lindin, nuk bojnë fmi, ata e din që ka do të thëtë, apo ata e din që farënësi, që favlere ka fmi u njetën e tyre, sepse disa dhe harrojnë me falenderuat Zotin që ka begatu me fmi të shumë. Andaj, duhet të gjithë ne si besimtar, të gjithë ne si musliman që jemi, duhet kemi kujdes dhe të bëhemi prej atyne të cilët i kryjnë obligimet në radhë të parë ndaj familjes së ngushtë. Dhe familja ngushtë, gratë dhe fëmijët tonë janë emaneti përgjegjësia për të cilën do të japim llogarinë në ditën e gjykimit. Dhe në radhë të parë për me formuar një familje shëndosh duhet me qenë rregull burri dhe gruaja, dhe përgjegjësinë më të madhe në këtë rrafshë ka burri që të kujdeset në radhë të parë për gruan e tij, sepse gruaja është shoqërusja jetës. Gruaja është e zonja shtëpisë. Gruaja është apo do të bëhet nana e fëmijëve tu, dhe gruaja jote është edhe shoqëruesja jote në rrugtimin për në ahiret, dhe gruaja jote është edhe shoqëruesja jote në xhenet, dhe është njëna prej hyrijave të xhenetit inshallahu teala. Andaj, nëse kështu Allah e ka përzgjedhur atë për ty, atëherë edhe ti duhet të kryesh obligimet që i kien ndaj saj e që janë të shumta. Nuk kemi kohë dhe hapsirë, nuk e kemi atë luks apo komoditet që ta trajtojmë në mënyrë të detajizuar, po vetëm duhet ta kemi parasysh që të sillemi me familjet tona në mënyrën më të mirë, të sillemi me gratë tona në mënyrën më të mirë. Allahu Teala në kaptinën e grave, një kaptin në sure ka emërtu surja e grave, ka thonë wa ashiruhunne bil ma'ruf, çani ka lënë jetë të mirë me to, çani ka lënë jetë të lumtur me to, sepse jeta është e shkurtër, e përbër nga disa ditë javë, muaj edhe vite, edhe përfundon. E ajo që mbetet pastaj është ajo se si e ke trajtuar dhe si e ke kalu jetën me to. Dhe dietarët islam me fjalët çoni ka lënë jetë të mirë me to, me gratë ka thonë me fol fjalë të mira me gruan. Apo kush ka më shumë se një grua me gratë e tij. Me fol fjalë të mira me gratë. Me usill mënyrën më të mirë të mundshme dhe me u vesh, me u zbukurue, edhe me u hjeshue aq sa ka mundësi njeri mbrenda në kushteve që i ka. Pra me u zbukurue, ashtu qysh dëshiron që gruaja të zbukurohet për ty, që gruaja të hjeshohet për ty, që gruaja të rregullohet për ty, edhe ti si burr besimtar musliman me u rregullu për te. Sillesh mirë me gruan nuk është diçka e vështirë, por vetëm duhet një sinqeritet në këtë rrafshin këtë drejtim. Sillesh mirë me gruan nuk është diçka e rëndë pa përballueshme. Sepse janë sill mirë me gratë dhe me fëmijët e tyre ata që kanë qenë njerëzit më të ndershëm, njerëzit më të mirë, kanë qenë pejgamberët e Allahut. Andaj njeriu duhet brenda shtëpisë të jetë sa më i mirë. Dhe ajo mirësia e tij, ajo sjellja e mirë e tij, ajo korrekcia e tij, ajo butësia e tij nëse tregohet, nëse manifestohet dikund, atëherë duhet të tregohet, duhet të shfaqet, duhet të manifestohet në për shtëpit tona. Nga sjellja e mirë me familje, me gruan dhe fëmijët është që të flasim me ta fjalët më të mira të mundshme. Nga sjellja e mirë është që të sillemi me ta në mënyrën më të mirë të mundshme. Nga sjellja e mirë është që të mësojmë atyre ato që ju duhet për jetën e kësaj bote dhe të mësojmë atyre fen që ju duhet për këtë botë dhe botën tjetër. Nga sjellja e mirë e burrit në raport me gruan dhe fëmijët është që të kujdeset për furnizimin e tyre dhe të shpenzon për ta, sepse shpenzimi më i mirë që e bën njeriu është shpenzimi që e bën për familjen e tij. Andaj të nderuar vëllezër besimtar, çuditë me disa prej besimtarëve të kësaj kohe bashkohore se si ka mundësi,
sillen mënyrën më të mirë me të tjerët që si ka familjar, ndërsa sillen mënyrën më të vrasht, mënyrën më të keqe me familjarët e vet. Çuditë me disa prej të rive, se të në kohën kur janë jashtë shtëpisë janë të buzëqeshur, janë të hareshëm, janë të disponuar, janë të lumtur, ndërsa kur kthehen në për shtëpitë e tyre, zbehet dhe nitet buzëqeshja, hum buzëqeshja, humbaja knatësia, hum lumturia, dhe nuk ndihen rahat në shtëpitë e tyre. Çuditëm me disa prej të rive të kësaj kohë, se sa human, se sa bujar, se sa të gjymërt janë në raport me të tjerët, në për darka, dreka, në për kafeterie, restorante, ndërsa janë kopratës tahmashar në raport me gratë e tyne edhe fëmijët e tyne. Çudite me disa të kësaj kohë, që shkanë mundësi ka 3-4 orë, 5-6 orë, 10 orë, 15 orë, brenda 24 orëshit, me i kalu me shok e miq e jarana. Ndërsa nuk kanë 4 minuta, 5 minuta ko me qenë disponum, me i kalu si shduhet me gruën e ti apo me fëmijët e ti. Çudite me disa se si, kanë durim, kanë sabër të madh me i duruat të tjere që ka flasin, e që ka trumbetojnë, e që ka propagandojnë, apo që ka tregojnë gjërat të kota. Ndërsa nuk kanë sabër, nuk kanë durim me i dëgju fëmijët e tyre kër shkojnë shtëpi. Nuk kanë sabër, nuk kanë durim me i dëgju gratë e tyre, apo ndonjë tregim të tyre, apo ndonjë hall të tyre, apo ndonjë shqetësim të tyre. Kanë kohë me qenë të disponuar në raport me kolegët që i kanë e përpunë, edhe me u buzqesh me kolege, edhe me u shëtite me dalë me pikafe, edhe me u krenu me to, edhe pse ato ndo shtacion rrugën e Zotit, as nuk e kanë sjelën që është do të me pas një besimtare, as nuk e kanë veshën që është do të me pas një besimtare, ndërsa turpnohet i vjen marë me morë gruën besimtare muslimane, me namaz e me mbules islame edhe me dalë, me u shëtit me ta në natyrë, apo me hanga një darkë, apo një drekë, apo me pi një kafe, apo një qaj, edhe me bashkëbisedu me ta. Që di ka mundësi me i dëgjua halët e krejt të tjerve, ndërsa s'ka mundësi me i dëgjua halët edhe brengat e familjarve ma të dashërve të ti. Që dite me disa, se si kanë dashurin ndaj të tjerve, runa zët, e shfaqin dashurin edhe në haram, i duon dhe i dashurojnë gratë e huja, ndërsa s'kanë dashurin ndaj grave të veta. Që shka mundësi kështu besimtari muslimanë? Nëse dikush manifeston dashurinë ndaj dikujt, ajo duhet manifestohet vetëm ndaj gruas, vetëm ato që kine halal. Dikush tjetër thur elegji apo thur poezi ndaj të tjerëve duke i lajdruar dhe duke i ngritur, ndërsa i denigron, i nënçmon, edhe i injoron anëtarët e familjes dhe përdor fjalët më të rënda, më të dhimbshme të mundshme. Andaj lutim Allahun Teala që të na vedison neve, të vedison edhe popullin tonë në përgjësi, edhe të rritë edhe të rejat në veçanti. Dhe lusim Allahun Teala që të na bën neve dhe juve prej njerëz dhe ma të mirë, sepse është një kriter, një standard që letë plotësohet edhe letë realizohet. Khajrukum, khajrukum li ehli, wa ana khajrukum li ehli. Pejgamberi s.a.s. ka honë maj miri për jush, është taj që është maj miri për familjen e ti, e one jë maj miri për jush, për familjen, edhe unë jam mirë për jush, për familjen time, sepse ishte njeriu në shkallën më të lartë, dhe kur është pyet Aisha radhiyallahu anha, se si ka qenë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me familjen e tij, ka thonë, ka qenë njeriu rëndom, njeriu i thjesht, e ka shtruar shtratin, e ka hjek shtratin, i ka çep rrobat, i ka rregulluar ato këpucat apo nalet që i ka pas, që besa e kamil edhe baktin. Pastaj thot kur ka ardhur koha namazit, i ka lënë ato, ka marr abdes, është përgatit, ka dalë imam në xhami. Një burr shtetas i madh, një njeri autoritativ që e pranojnë lindja dhe prendimi, që e pranojnë muslimanët dhe jo muslimanët. Një strateg, një kolos i dijes, një komandant suprem i forcave të muslimanëve. Një njeri që ka bisedu me Gjibrilin, një njeri që ka bisedu me Allahun, një njeri që ka qenë më i miri në rruzën toksor, paska shumë i kryer çito obligime në shtëpinë e tij dhe pas ka mujt me dalë imam edhe ligjërues para xhamatit. Po ku është gjendja jonë vëllazën besimtar? Çka na pengon neve kjo? Dikush po thotë po ne jam burr, nëse është burr me dy rroja po, po ne mendoj që është më pak se burr, ai që është në dhunën, ai që bën zullum, edhe ai që krekoset, edhe ai që lavdrohet, edhe ai që është mendje mam familjen e tij. Nuk besoj që është burr, po ndoshta më pak se burr.
Allahu na ndihmoft, Allahu na uzoft, edhe gjendjen tonë, raport me familje tonë, me miqët tonë, dashamirët tonë, Allahu e përmirësoft. E kulu ma të smaun, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sairi l-muslimina min kulli dhembë, fa astaghfiruhu innehu huwa l-ghafurur rahim. الحمد لله حمد الكاملين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسولنا الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Pastaj të ndëruar dhe të dashur vëllezër besimtar, mos harroni se njeriu në jetën e kësaj bote do të fiton vetëm ato që punon dhe vetëm për ato që investon. Dhe kush punon pak në edukimin dhe në ngritjen e familjes së tij, Allah do t'i jep shumë jetën e kësaj bote. Pastaj nëse dikush interesohet për edukimin, shkollimin, emancipimin dhe kulturimin e familjes së tij, Allah do t'ia bën shoqërues familjarët e tij dhe do të jenë me të në jetën e kësaj bote, pastaj do të jenë me të edhe në botën tjetër që është begatia më e madhe. E kush kujdeset, edhe izolon familjen e tij, gratë dhe fëmijët, edhe e bën gruan vetëm si shërbëtore, ai ka të ngjarë që funi i jetës këtë botë ka më ardhur keq. E kush kujdeset që fëmijët e tij të mbajtën ditën e përçerdhe, mos e harroni. Mos e harroni se po investoni për me jetuar në shtëpi të pleqshme. Dhe kandidat potencial për me jetuar të vetmuar në pleqni janë ata që të nditen i kanë humbur fëmijët. Edhe i çojnë nëpër vende të ndryshme duke i emërtuar me emra të ndryshëm, edhe dikon për 10 orë brenda ditës nuk i shohin fëmijët e tyre, ndërsa kur vinë mbrëmje të lodhën të dy palët, nuk kanë kohë për njëri tjetrin, bien me fjetë dhe kështu shkon jeta. Dhe funi i këtyre prindve zakonisht me keqardhje po e them, është në vend që quhet shtëpia e pleqshëve dhe plakave, atje i pret sepse këta kur kanë qenë fëmijë atri, ja u kanë humbën kohën dhe nuk ja u ka dhënë dashurinë prindore, por ja u ka dhënë dashurinë dikujt tjetër. Edhe fëmijët do t'ja u kthejnë, por do t'ja u kthejnë me kamat, do t'i shohin në vend tjetër dhe nuk do ta kenë dashninë e fëmijëve, por dashninë atyne të cilët përkujdesen për ta në për ato shtëpi, Allahu na ruaj. Allahu na mundsof neve dhe juve me i kry obligimet ashtu siç është mësmiri. Allahu na mundsof neve dhe juve me çën në nivel të detyrës, sepse nuk ka nder, nuk ka kënaqësi më të madhe se me pas familje të shëndosh, se me pas familje të edukuar, se me pas familje të shkolluar, se me pas familje të dinjitoze, se me pas familje fetare. Ndërsa nuk ka humbje më të madhe se me pas familjen e degeneruar unë atë zot prej saj. Allahu na udhëzof neve, Allahu ju udhëzof familjarët tonë, në përgjithësi e fëmijët tonë edhe gratë tona në veçanti. Allahu na falë neve, Allahu i falë prindrit tonë, Allahu i falë dietarët e lemat, mësuesit tonë, edhe të gjithë ata që na mësojnë edhe na këshillojnë në punë të mira dhe të mbarë. Mos harroni për shëndetne me salavat dhe selam e pejgamberin tonë të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sepse Allahu filloi prej vetes së tij, pastaj urdhnoi engjëjt me laçet dhe besimtarët që të përshëndesin me salavat dhe selam me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله محمد رسول الله Atëra, sa i pëlqej temat që trajtoj hoxha? Një ndër temat ma të qëllumë për mendimin tam, se vrejtë edhe në botë, që nuk është ka respektohet gruja në përgjësi. Mendoj që zdo trajtohet vetëm në xhami apo edhe në institucione të tjera. Kjo është shumë temë e zgjedhur edhe unë mendoj që kësi tema do të më pas pak më shpesh. Normal për neve të rive më shumë e për të vjetrit ata i din rregullat po pindrojnë vet. Po, sidomos që shumë në vështirësi sjella me familje, prindrit, me shokë, të farafisin e tjerë. Njëherë kjo është edhe cilësi muslimanit. Faleminderit shumë. Desh, kalosh. Pse ka shumë përqendrimi juaj sot në këtë temë, pikërisht në familje? Bismillahirrahmanirrahim. Ashtu që që keni vrejtë dhe keni dëgjua, fokusime për përqendrimi ishte ma shumë sësi të silemi mirë me familjen.
Dhe kjo pyetje juaj është shumë normale të parashtrohet pas asaj që trajtuam për një kohë të shkurtër para xhamatit. Sepse familja janë ata me të cilët shoqërohemi 24 orë prafërsisht. Shoqërohemi me ta ditën edhe natën. Familja janë ata të cilët e përjetojnë gëzimet tona edhe mërzinë apo hidhrimet tona. Familja janë ata të cilët na përkrahin neve dhe knaqen me të arriturat tona dhe mërziten me dështimet tona. Po ashtu edhe ne knaqen me të arriturat e familjes, po dhe mërzitemi kur shohim do me thonë fatkeqësi, sprova, po dështimin familje. Pastaj familja jenë njerëzit ma të dashur, që njerive ka rastin, përveç që të knaqet më të njetin e kësaj bote, familjen ata që do të shoqërojnë për gjatë të njetës, dherim botën tjetër, pastaj nese të dy palët vdesin besimtar, do të shoqërojnë zbashku edhe në gjenetet e Zotit. Sigurisht se është edhe kërkese tyne dhe është më thonë nevoje kohës që të flitet për familjen dhe raportet familjare, sepse në kohën e sotit, shumë kush po e injoron rolin e ti, po e injoron ndikimin e ti që ka në familje, dhe nuk po merret me përgjegjësinë që e ka në edukimin dhe në përkujdesjen, në përgjegjësinë që e ka ndaj familjes, dhe po e humb ndoshta një pjesë të kohës, që është ajo pjesë për më të dashurit me njerëz që janë më pak të dashur. Dhe një farforme po fillon shturja e familjes edhe po fillojnë raportet të zbehen. Dhe po shohim se disa për gjithçka po kanë kohë përveç se për familjen e vet. Dhe si rrjedhoje kësaj apo si pasojë e kësaj ka pleqëria pastaj familja nuk kujdeset apo nuk përkujdeset për babën apo për nonën apo për njëri tjetrin bashkëshortët, sepse kur ka qenë koha që të jenë një ekip bashkëpunus, kanë qenë të ndarë, të shpëndarë, ndërsa në pleqëria jo hakmerët ju kthehet si bumerang çdo njënit që është i pakujdesshëm ndaj familjes, dhe duke po edhe brenda për brenda se çfarë po ndodh, tash po i shohim shkonorizimet e shumta, po i shohim fëmijë, domethënë, që po ikën prej shtëpive, po i shohim edhe raportimet nëpër media apo nga organet e rendit se si her pas herë po manifestohet dhuna ndaj prindve, qoftë ai baba apo nën. Sigurisht se populli xhamati e dëshiron një gjë të tillë, sepse ndoshta në farforme, nëse jo direkt, në mënyrë direkte edhe ata, në farforme po i nënshtrohen këti zhvillimit të ri apo këti trendit të ri që ka gjaj vështirë me përballu veç Zotin e letë soft. Faleminderit shumë. Faleminderit të ju, Allah është për neftë. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah.